Për pozitive edhe për kundërshtare. Që futbolli nuk e ka. Që do të thotë që sportet e tjera, për shembull si basketbolli dhe volejbolli, nuk është domosdoshmërisht që të jenë të fokusuar dhe të përqendruar në kryeqytet. Italia për shembull, i skuadrat më të mira i ka në provinca, apo jo? Edhe në vende të tjera kemi parë që skuadra, kështu që edhe Korça ka ndjekur le të themi të njëjtin shembull. Çfarë diferencë është, profesor, nga Italia për shembull në organizim, në trajnim, në dashurinë që kanë për sportin me Shqipërinë? Çfarë mund t'i vjedhim, çfarë mund t'i marrim Italisë? Neve janë shumë gjëra, nuk është një, janë shumë gjëra, por gjë e parë është që investimi me moshët e reja është duke neve shumë mbrapa. Do të thonë, nuk jemi as në ato klase sportive të kohës komunizmit. Pra ato ekipet zinxhir që shkojnë. Edhe pse ka filluar të lëviz diçka me shkollat. Nuk është jam kështu, po kjo lëvizje që bëhet me shkolla është tash për masivitet, nuk nxjerr lojtar të sorsë. Pra jo për të evidentuar talentet. Nuk ka kuadro, nuk ka kuadro, nuk ka bazë materiale, ato janë më tepër për lukë aty bëjnë ato turnet kështu. Po për shembull që nxjerrësh lojtar cilësor nga këto aktivitete. Pra në nivele amatore, jo profesionale, do të thuash. Më tepër hobi. Kështu që neve po mundohemi të ndërtojmë atë akademinë, se unë kam qenë në Amerikë, kishe një akademi volejbolli. Po. Edhe ishte një qytet jo i madh në Amerikë, ishte rreth 100.000 banor, edhe ne kishim 80 skuadra. 80 skuadra. Kështu që unë isha si club director, domethënë që organizohesha anën teknike, technical director, edhe gjithë ato skuadrat funksiononin në zinxhir. Nga 10 vjeç deri në 18 vjeç ishin të gjitha moshe me 3-4 skuadra moshesh. Kështu që